Të ndërruar pranishëm, në javën e kaluar përmendëm se pse xhamia, pse vim në xhami, çfarë kërkojmë këto. Këtë javë përmendemi kush vjen në xhami, kush janë ata që vinë në xhami. Një ditë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam po ambën një ligjerat sahabeve në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe duke mbajt atë ligjerat, unë dëgjoj një zojë i madhë larë prej jashtë a xhamis, se pas ka arë një karavan i madhë me tregti dhe madhra. Xhamia ke stërmbushur, dhe për një herë, me të shpejt dhe me të madhe, duke qenë ligjerus Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dalin shumica e sahabeve prej xhamis, e harojnë dersin, po shkojnë me ble mall se kanë orë toptangjit. Mbesin në xhami vetëm 12 sahabe. Vetëm me 12 veta mbet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në xhami, sikur se shtash, xhamia s'ka vend. Për një herë me ardh dikush me bërtit atje jashtë. Hajde burra se mall badjava. E ju krejt me dalë me mlonë mu vetëm e 12 veta. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vallahi tha, si kurse edhe ju 12 kishit dalë me ata tjertë, në luginën kur shkun ata me blej mamë, do të kishte pas vërshime nga zarmi i gjenemit. Do t'ju kishte bo zoti helas gjithve, po t'ja kishit këthi të gjithë ju shpinën, shpijes së Zotit dhe fjales së Zotit. Andaj Allahu Azogjel pas kësaj ndodhije, shpallin një ajet kuranor ku thotë Allahu Azogjel, kul ma inda Allahi khairun min al-lehwe vë min al-tijara. O Muhammed, thujvu për gjithmonë umetit tënd, sa ajo që e shpresojnë tek Allahu Azogjel, është shumë ma i mirë dhe ma i madhe, nga gjërat e kota dhe nga tregtia. O vëllezër të nderuar, unë jam i bindur një send, dhe këtë s'ka kush ma lëkund, se jam rrit me këtë popull dhe jam rrit mesin e këtij popullit. Se në këtë moment shumë kush i juve ju thret dhe ju thot, hajde, a ki me mshit, dhe hajde, apo don me blej. Shumë prej juve, tani ju kërkon edhe e vladi. Shumë prej jush, kini dalë edhe prej punë. Dhe ju hecë orare, vetë sa me shku një orë ma erët në shpet, do të shkoni një orë ma vonë, se atë një orë kjo orë me shfrizun në gjami. Ke marë pauzën, në kohën e bukës, nuk hanë bukë kjo orë mu falë. Pashtë një zatë, me ndonë se kjo kotë do të mbetet kështo. Vallahi, këtë po e thamë, vëllezër të nderuar, që gjithë ju në këtë moment së bashku me mua, ta ndini këtë realitet, se ju që keni ardhur këtu, keni ardhur me shpëtu nga zjarmi i xhenemit ju vetë, dhe ju jeni sebeb dhe shkak, që ndoshta dikush që s'ka ardhur mu falë, Allahu mos ta bëjë azab edhe atë. Ju keni shpëtu vetën, edhe i kini shpëtu edhe ata tjerë që mos t'i kaplojnë dhe një zarmë gjehenejme, edhe ata që shtasht në këtë moment i mashtrej dunjoja, u habitën mas malit dhe vladit, u habitën mas postit asaj dhe kësaj, dhe nuk jardë mu falë. Dhe gjitha ata ta dini se juve ju kanë bërgjë dhe dhëtë mi ju thonë, lumit ju që shkut bile ju më falë, e ata Allahu në lusim që ti ju dhëzanë. Të ndëruar vëzër, thotë Allahu Azogjel, innema ja'muru mesajjid Allah, men amene billah. Thotë shpijat e Zotit, i zbukurojnë me prezencën e tyre, i mbushin ata i gjallërojnë, ata të cëtë kanë besu në Allahu Azogjel, wal jaumil akhir, dhe kanë besu në ditën e gjykimit, jeni të bindur,
se ka ditë gjykimi dhe jeni të bindur se Allahu në ditën e gjykimit këtë mund do t'u shpërblen. Se ky mund, ky sakrifikim nuk do të shkon kot, se na kemi bindje se ka ditë kiametit dhe kina me dal para Zotit të madh. Wa aqama as-sala wa ata az-zaka, këta bura e falin namazin. E ka me sala, shiqoni. E falin namazin tamamile, do me thonë. Me ketë nishanët. E merë abdesin tamamile, e fal namazin tamamile. Edhe me trup, edhe me shpirt, edhe me mendje. Kar me madhru, Allahun Azze ve Gjell. Thotë Allahun Azze ve Gjell, Rijalun la tulihihim tijaratu, wala bejun an dhikrillahi, wa ikami salah. Thotë bura, o Muhammed, tu i vëtimve që kanë arë në gjami, ju e një bura. Kështu është ajeti kuranor. Rijalun, kështu njësë kjo ajet kuranor. Dhe është nga ajetet e radha që njësë në këtë formë. Rijalun, dhe ndalët ajeti. Se mas të ajetit, që qajni, si vazhdon, la tu lihihim tijaratu, wa la bejon, andhikrilla, bura, që nuk i habit dhe nuk i mashtron tregtia e as mashtrimet e ndryshme që i ka kjo dunjo nga përmendja Allahut dhe nga falja e namazit. Wallahi billahi, dush me qenë bur, mi thonë dunjo stop, se shta shkarë vakti me përmend Rabbul Aleminin. Dush me konë bur, mi thonë profesionit tëndë ndalu, se shta e kam vaktin me përmend Allahun Azzu ve Gjell. Du të me konë burë drejtori me lonë firmën e vetë marë më falë. Du të me konë burë juristi me lonë punën e vetë marë më falë. Dhe këto e më burat të mdhej. Du të me qenë politikoni buri madhë, që dhe politikës i dhëtë ndalë se shta shërë vakti më falë. Që e lene dhe politikën në konë kur ajtë du të lutë Allahun Azzu ve Gjell. Dhe këto e në ato burat që nuk mundët ti mashtronë, ti habit, ti mahnit, tu ashashtris mendjen. Asgjë kur vjen pyetja dhe koha zamani me lutë Allahun Azza wa Jalla dhe me fal namazin. O vëllezër, këto janë njerëzit që vinë në xhami dhe këto janë ata të cilët e zbukurojnë xhamin. Zbukurimi real i kësaj xhamie nuk janë këto dekorime të bukura brenda xhamisë dhe modeste. Zbukurimi real i kësaj xhamie jeni ju, xhamati e mindershëm. Jeni këto bura që Allahu i përmend Kur'an, ndije këtë në zemër, vallahi, kur Allahu thot për ato bura, thot për këto bura që sot janë prezent, këtu dhe çdo ku anë mban botës. Ti je ai bur sot që Allahu Azza wa Jalla ka përmend në Kur'an, deri në ditën e gjykimit dhe çdo herë, kur vendon ti ballën tënde në sejdë, manifeston burninë tënde. Si në gjendje mi thonën Allahu Akbar, nuk e rastishme dorët që kështu i qëjmë na. Qka do me thonë kjo? I qëjmë mas lartë i durë që me thonë Allahu është mas lartë, ama dhe qka themi dunjos mas. Mas dunjo. Reti ishte atje mbas. Ku morë tu mi u dritu Allahu të Azza ve Gjell. Veç buri mundet me bu këtë. Këtu s'po jopë mi na pare hiq. Bire ju marë mi dënjerë. S'kini asë gjë, asë një interes prej meje, sa asë më punë s'mi me shti, asë pri punë s'mi me përzonë, asë kantë. Asë më s'mi me avancu, kur gjonë asë s'mi me dhonë këto, s'kemi. Na përvec e fjallë të Zotit, që kemi pasurimi i dhonë asë gjë tjetër. Qëfar ju shtiri këtu juve me ardhë, të ndërruar vëlezër? Êshtë qajë burni, qajë imon, qajë dashni dhe Allahut Azzu ve Gjell, qajë besim në ditën e gjykimit, qajë bindje se çdo mund. Çdo sakrifikim nuk do t'ju shkon poshtë. Mendoni se letë ka dikush që shtash atje jashtë në ftoht që ndron në kom, e du të vazhdon punën përsëri në ftoht, në pazar, në treg. Vallahi, ai ka imam që bën sabër dhe durim. Shpesher flas me xhamatin dhe ju tham, më bëni halal, se ndoshta imponon dhe njerë të shkurtoj se më dhimpsen vëzrit e mi, si do mos kur bjeshi dhe borë. Më thonë hoqë, ti bëje punën tonë dhe na krejt, i kimi lonë me arme e falë gjumonë, mos gabo me lonë në kësan gjumonë, pëse bje borë, apo bje shi, apo pëse është ftoftë, gurë zimera, ti mos e prishë,
dhe mos e len noksan gjumon. Vallahi, që si bura kur të ndëgjësh, edhe unë si hoxhua kam lakmi. Na japin energji, elan, vullnet, që alo ma fuqishëm dhe ma vrullshëm me vazhdu këtë rrugë. Të ndëruar vëllezër, kam hala pika për mi përmend, por po e shikni se koha është ma eftof, do të kërkoj mirë kuptim nga gjithë jo. O ju bura, që Allahu juve ju ka thonë bura. O ju bura, që Allahu juve ju ka ngrit këtë balë, kur mos e largonin nga sejdja dhe përkulja ndaj Rabbul Aleminit, që sikur që jeni bura të vazhdoni të jeni bura. Vlezërve ton që i mashtron dunjoja, ndoshte i ka habit ndonjë post, ndonjë rol, ndonjë funksion, ndonjë dunjon, ndonjë pasuri, ju themi, o vlezër, themi të dashur, mos e largoni nga mesi on, se duam të ju kemi dhe juve së bashku me neve në xhenet. Dhe në xhenet ka vend për gjithë neve dhe për çdo njeri që Allahu ka kriju, besimtar e jo besimtar, ka kriju një xhenet për te dhe një xhehenem. Pra për gjithë ka xhenet. Andaj, Allahu na zogjere lusim që të nëjrum dinin dhe imanin dhe balin ton, kur të mos e nërgon nga sejgja dhe përkullen dhe Allahu ta zogjere, e vlezrit e ton në lusim Zotin e madh që Allahu t'i udhëzon edhe ata që sa më shpejtë në bashkangjiten në saf së bashku me neve. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.